kam lançuar dhe në hapjet programit, ndëruar të lëshikues, jam në studio me Gjevat Kelmendin dhe kam knacin e derim të jem me aktorin ton të dashur që prej vitesh luan filma nga më të ndryshmit. Sot do të flasim për profilin e aktorit, do të ndjekim shembullin e ti. Mirë mëngjesi, mirë se erdhe Gjevat. Mirë se gjithë. Për tove të zhosh? Jo, hiq. Me knacin e erdhe. Gjevat, qëtë. Të njohim për aktor të matë. Hollywoodian, që pretendon të prek dhe maja të Hollywoodit. Bëse që po. Ke luajtur një rol edhe në filmin e James Bond, të atanis me këtë bisedë. Po, ka marrë filmin e rritë James Bondit, cili që e spektre filmi, titulli e filmit. Isha 11 në gjirime, në shkurt, ku edhe kam rolin e si boss spanyol. Edhe kështu që po ka marrë film atjerë pjesë. Do thot gjithë se ka marrë pjesë 5 filmë. Edhe është një film që tani ka dalë në edhe në Kosovë, bëse që shpejt do vi, cili quhet Hiena. Hiena. Hiena, po. Ka të bëjë edhe me shqiptarë, si që me neve, ku në kam rolin e një mafiozi shqiptarë. Filmi ka marrë 2 çmime të larta, do thot, një ka marrë Spanjë edhe një në Angli. Kritikat ka shumë të forta, shumë të mira, po me dojë. Po, edhe kam marrë pjesë me këtë aktorin e njohën Brian Cranston, cilë është aktori njohën për filmin që ka bërë Breaking Bad. Djelen e kaleum, jo këtë djelen, do thotë, jo pardje, po djelen e kaleum mora pjesë si kur mafioz rusë me Sean Bean. I cilë është një agent MI6, MI6, si që është një jutë. Po në isha si rusë, do thotë, bosë rusë, mafiash rusë. Po të shikoj atje në ekran, sepse këtu nuk po më jepa të përshtipje, po të shikoj atje në ekran dhe po e kam ndjenjën e teleshikusit dhe të atyre që shojnë filmat e tu, ta mam, duke si një mafios. Po, thëmë drejtë, kërë isha në festival Skotland, po dhe në Toronto, mi kam bërt një të pytje, do me më thonin, a jeti kështu njëtën përgjishme, apo se rolin që e ke loz, duke është tamam. I përshatesh komplet rolit. Mafios, po, me gjithse nuk jam. Ti ke mbajtur gjithmon vlogët pak më të gjatë? Thëmë drejtin jo, unë i kam pas vlogët e shkurta, si që është një internet, po arsyja pëse një kam rrit vlogët, sepse me vlogët shkurta duke më bashkë mafios, po edhe, si do mos kurull të isha, kisha problem në kufi, gjithë doganam, ndalte, kontrol, se duken shumë, po arsyja që i kam rritë, vetëm ma shumë bratë. Po të mos ishe aktor, ti do t'ishe një tatuajist? Po tatuja ti kam bërë se jam antari Harley Davidsonit, jam motorist në Londër, edhe i kam bërë për qef. Shumë bukur, mirë shumë, i shkojnë edhe stilit që ndjek. Gjevat, prej 14 vjetë ke dalë në Romë fillimisht, dhe më thënë kemi gruar në Romë. Në të kumë vitin 1988 ke lëshuar Kosovën me familjen, apo vetë? Jo, vetëm isha, fëmi, fëmi isha. Ka qenë një periud e vështirë, ke kaluar në për rrugë të ndryshme në momentet të vështira të jetës. Unë duaj që sot me të reshikusit e mirë mëngjesit të ndajnë bashkë të momente. Po thënë drejtën, korone kam dalë në 87 në Mars, isha fëmi, vështirë kam pasë shumë. Po, një në nënë prapjëm krenar që s'kam përfundu keqë. Bra. Qa adjone. Po, pasaj 97 në vajtë në Londër. Kërë që tani jam i vendosëm atje, kam familje. Si hyre në rjedhët e aktrimit në Londër? Po, unë është më aktrim s'kam që marrë kur. Edhe më propozoj mund një që adin një shokë, tha, po kërkojnë, kështu tha një tip, si që shë ti, më vërtet unë. Unë e parë sa kisha ardhë nga Bulgaria, ku isha 6 javë në Bulgari, ku mora pjesë, bëra një trajnim me Merus për truproje. Këta rrës ishin ex-KGB, KGB, si që i thoni. Edhe isha në formë, isha i zhvillum, isha flok të shkurta, dërgova një e-mail, aty ku më kërkoni këta për këtë filmin.
I bëra tre audicione për këtë filmin Hajina, po u zgjolla nga tre personazhe të ndryshme, do thotë nga BFI, që ishte British Film Industry, regjisori edhe film 4. Herën e katër në thirrën, ishin të knaqë me mua dhe më dhanë rolin, si mafios. Ti fletë në filmat e tu? Apo më te përluan? Flas. Në gjendë zbonin flas italisht. Italisht? Po, si italisht në flas mirë. Edhe në Hajina kam pa foli Shqip, kam pas edhe dialoge anglisht, për shfarë asyja e hoqë nuk e di. Fletë Shqip në filmin Hiena, që do t'jenë në Kosovë? Po, flasë Shqip. Ku luan edhe rolin e një mafiozi shqiptar? Jam lavi i madh, se ne jemi dy vllazë, jam une edhe Orli Shuka, i cili është i quni aktorit njohur shqiptar Agim Shuka. Jemi ne dy, do thëtë aktor kryesor shqiptar mafioz. Edhe që ka bërë këtë film, cili regjisor? Gjevat Johnson. Po ky film është pasur një ndër filmat më kriminal deri tani që ka dalë, po mendoj në Britani shumë ka kritika jashtë masës të mira. Edhe violencë ka shumë. Po në Amerikë tani ishte muajin e kaluar në Tribeca Film Festival. Po pra se ishte duke pyetur, ka marr pjesë në ndonjë nga festivalet? Po, ishim në Tribeca po. Ishim Tribeca, unë s'kam vajtë Tribeca, se isha zënë. Në 7 orë vitin e kalum isha në Toronto, në 6 orë isha në Skotland, Edinburgh, ku filmi jonë bëri hapjën e festivalit, se ishin 23 filma nga gjithë bota, ku aty edhe pata knasin e njoftova Don Johnson i Miami Vice. Po, edhe në Bath të Anglisë ka marrë çmimin, po edhe në Spanë ka marrë çmimin si film me miri. Para 2 vite këtu bile kisha ardhë me 2 aktorë, me Oli Shukën edhe me Peter Ferdinand, që erdhëm në Prishtinë. Ishim një 5 ditë. Edhe ati anglezit përse shumë Prishtina bile. Janë pothuajse 30 vjetë që ti je jashtë vendit edhe që ke ushtruar veprimtarinë tënde të qenit aktor në shumë vende të botës dhe e ke ruajtur për mrekulli Shqipen, për këtë gjë unë të komplimentoj shumë. Të kanë ofruar aman ndonjëherë ndonjë rol pozitiv apo gjithmonë negativ? Po se kam ftyrë në propozitë. Prandaj po të pyes, gjithni kanë qenë role negative atë? Po negative. Tani në tetor do marr pjesë me një film që është produksion amerikan. Po do bëhet në sistem sikur një gjiro sikur të New York, të jetë në gjirimin në New York, i vitë e venimin në që në 20-a. Në 7 orë do kam një takim me regjisorin në Liverpool, edhe do më bëjnë kostumet, që këtë dihën. Edhe në të torë, pasaj do filloj, do marrë pjesë në këtë film. Bukur shumë, ke kontakt me aktorët shqiptarë këtu në Kosovë? Thanë drejten, me Lulzim Guhelin, që e kam shok, Bire Djerë Takova, Labinat Lajqin, me tjertë jo, s'kam. Jo, me intereson të di të qenit aktor jashtë dhe të qenit aktor këtu. Ka dalë? Po në gjohë, ne e shqiptarë përgjithsi jemi talentë. Shumë? Jemi te për talentë, ne e shqiptarë. Po, ka shumë, do thëtë, nga ne që jemi fenomenal si aktorë, po ndështë ta nuk e di, mundësia që s'ultimi që adion ku nuk... Ama s'kam pas akoma fatin të përshamë të marrë pjesë në ndonjë film shqiptara për Kosovarë. Të janë ofruar ndonjë herë, ndonjë rol pavërsisht? Jo, me Shqiptarë, këtu në Kosovë jo. Këtu në Kosovë s'kam pas... Po tani në kam fillu të në Kosovë njifëm si aktorë, se përpara jo. Bukur, ti asë që e ke idejnë se sa shumë pyetje kam për të bërë, po minuta televizive janë shumë të kufizuar për të zhvilluar në këtë bisedë. Jemi në minutin e fundit. Qëfar ndjenje të jep të qenit në Kosovë edhe si do të cilë? Sa e për këtë karjerët besoj që do më hecë. Bravo. Do më hecë sepse është një që angazhohem. Para 4 jave, bëra reklama për një bank, qëra është bank e njoftën botërore, do thëtë angleze, po kur bëra foto për atë bank,
ku ato foto tani për 3 vite do vënë për aeroportet e botës. Janë ca videoklipe që diun. Po ofertat vinë derisa të bi çdo fillim është e ke vrasysh po mendoj derisa të vinë në ofertë që do përfundoj në Hollywood apo ku e di. Se di kam një përshtypje që po të shoh atje. Inshallah. Kam një përshtypje që po të shoh atje. Faleminderit shumë që ke ardhur sot në Mirëmëngjesi Kosovë. Dua sukseset më të mëdha të botës t'i uroj edhe të shkëlqesh në gjitha rolet që do t'i marrësh pasi. Faleminderit për juve që më pranua. Inshallah e shohet. Faleminderit, është kënaqësia jona kur kemi të tillë emra, të tillë talent që shkëlqejnë në skenat më të mëdha botërore. Faleminderit Gjevat. Të nderuar dëgjues, kam qenë në studio me Gjevat Kelmendin, aktorin ton të dashur. Folëm për profilin e tij si aktor dhe filmat që ai ka luajtur. Kanë qenë shumë të shkurtra këta minuta, megjithatë shpresoj ta kemi edhe herave të tjera Gjevatin për të folur për sukseset e tij. Ndiqni lajmet orës 8, kthehemi pas pak.